Kryesia e Parlamentit të Kosovës filloi sot përgatitjet për mbajtjen e seancës konstituive të Parlamentit të ri të dalë nga zgjedhjet e 6 tetorit, që do të mbahet më 26 dhjetor. Kryetari i deritashëm i Parlamentit, Kadri Veseli, tha pas mbledhjes së kryesisë se shpreson që në këtë datë të formohen edhe institucionet e vendit. Me datën 26 në ora 15 do të kemi seancën konstituive të legjislaturës së shtatë Kuvendit të Republikës së Kosovës. Ishte mbledhje procedurale mbas rregullores kuvendit, janë përcaktuar kornizat e mbajtjes së mbledhjes konstituive dhe besoj shumë shpejt që me datën 26 do të kemi një legjislaturë të re, përkasisht një epokë të re të politikës në Kosovë me pozitë dhe opozitë. Kanë mbetur edhe një javë deri te mbledhja e parlamentit të ri, por lëvizja vetëvendosje dhe Lidha Demokratike e Kosovës ende po vazhdojnë përpjekjet për një marrëveshje për bashkëqeverisje. Të dyja subjektet vazhdojnë të jenë të ndara në një pikë që lidhet me çështjen e postit të presidentit të vendit, pasi që kjo e fundit po kërkon që në kuadër të marrëveshjes për bashkëqeverisje të jetë edhe ky post dhe ai të takojë asaj në vitin 2021. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, mbledhi sot këshillin e përgjithshëm të partisë për të diskutuar, siç u tha, mbarvajtjen e bisedimeve me lëvizjen vetëvendosje për koalicionin e mundshëm pas zgjedhor. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti kem gjatë kësaj jave. Mirë po, ngelet të shihet sot pas dite se kjo mbledhje e këshillit përgjithshëm të LDK-s a është thirrur për t'i betonuar qëndrimet me kërkesat të njohura tashmë, apo është thirrur për ta mundësuar marrëveshjen me neve. Unë besoj që duhet të ketë takime, mirë po nuk mund të ketë takime përderisa thirren organet më të larta të subjektit. Që nga certifikimi i rezultatit të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare më 27 nëntor, dy subjektet kanë shtuar takimet, por pa arritur pajtim në ndarjen e pozitave udhëhecëse të shtetit. Megjithse të dyja subjektet kanë arritur pajtim për programin qeverisës, ato po përballen me një ngushtë për ndarjen e pushtetit. Të dyja partitë kanë gjithsej 57 vende në parlamentin me 120 deputet, ndërsa për ta miratuar formimin e qeverisë duan së paku 61 vota. Për këto ato llogarisin në votat e deputetëve të komuniteteve jugoserbe. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.